Sualdo Muho nga qyteti i Gjirokastrës prej vitesh merret me artin e tatuve, edhe pse ka mbaruar studimet për arkitektur, ai ka ndjekur pasionin e tij duke pikturuar dhe realizuar tatu të ndryshme. Sualdo tashmë ka kohë që njihet si një tatu artist, jo vetëm në Gjirokastër, por edhe më tej. Ai na tregon për sfidat me të cilat është përballur gjatë punës së tij. Fillimisht kur u ktheva nuk isha një ide të qartë, domethënë se çfarë kërkoja dhe ku doja të vendosesha në profesion apo në pasion. Domethënë fillimisht u vendosa në profesion që i përket arkitekturës dhe më vonë fillova të zhvendosesha vazhdimisht te pasioni im që është piktura. Kam diku te 8 vjet që ushtroj të profesion. Çështë vërteta është punë e vështirë, është goxha punë e vështirë, sepse do një përgatitje shumë të lartë në anën e vizatimit, pikturës, njohurive për sa i përkasin pikturës, vizatimit. Vitet e fundit, sidomos 5 vitet e fundit, në Shqipëri, po ecën me hapa shumë të mëdha industria e tatuazhit, sepse tani mund të thuash që është bërë një industri, sepse po krijohen materiale, po krijohen bojra, makineri të ndryshme të reja, që rrisin cilësin edhe sigurin në punë, do më thënë higjenën, çdo gjë tjetër kanë ndryshuar tani, edhe kjo ka sjell besim të njerëzit, tek kryesisht e grup moshat pak më të rritura, normalisht të rinjt e duan dhe nuk është se pyesin shumë për sa i përket anës teknike, po të moshat më të rritura ka rritur sigurin edhe kanë filluar dhe kërkojnë goxha. Vitet e fundit, domethënë siç thosha, 5 vitet e fundit janë ato që po shfaqet edhe po kërkohet më shumë. Të gjithë e kemi nisur nga hapat e parë, e kemi nisur nga gabimet, edhe duke u zhvilluar, duke punuar më shumë, duke nxjerrë dhe punët që deri diku kënaqesh me veten, po asnjëherë nuk kënaqesh me veten, ç'është e vërteta. Sualdo përmend gjithashtu edhe disa faktor të cilët luajnë rol të rëndësishëm kur një person realizon një tatu. Në shumë njerëz nuk duan të bëjnë gjëra të mëdha, duan të qëndrojnë tek shkrimet, tek gjërat që janë minimaliste, simbolikat, gjëra të vogla, domethënë nuk duan të bëjnë gjëra të mëdha sepse janë të pasigurt se si do ndihen më vonë, do të pëlqej më vonë, do të pëlqej më vonë. Pastaj ka një pjesë goxha të madhe që duan tatuazhe më të mëdha, duan tatuazhe më profesionale, që hyn pastaj tamam dora e artistike në atë pikë, që janë të gjinia e portretit, tek realizmi, tek ngjyra, shumë zhane të ndryshme. E për ata persona të cilët dëshirojnë të bëjnë një tatu, Sualdo ka një mesazh. Rreziku kryesor është higjiena. Higjiena në vendin e punës. Higjiena tek profesionisti që shkon. Pastaj rreziku i dytë janë rreziku i materialeve. Mund të jenë materiale të skaduara, që kryesisht e boja, sepse gjirpëra është. Mund të jenë të skaduara, të ngelura shumë kohë stok dhe duhen parë me kujdes të gjitha këto anë. Pastaj rreziku tjetër është puna e dobët, që normalisht do kesh një punë të dobët në trup. Edhe do duash ta heqësh, ta mbulosh, do të vi siklet të shohin në plazh, në kështu, edhe do detyrohesh pastaj të përdorësh ose lazer, ose të shkosh diku ta mbulosh me një tatu të ri. To janë pjesë e rrezikeve. Tashmë prej vitesh, ai zgjodhi që studion e vet ta hapte pikërisht në pazarin e gurt të Gjirokastrës, duke parë zhvillimin që po merrte kjo zonë. Duke kaluar në pazar, pash këtë ambientin që ishte bosh, jepi me qera, edhe diçka më ngacmoi, domethënë pse mos ta marr ta provoj një herë. Edhe ashtu nisi çdo gjë, nisi nga një ngacmim i brendshëm që nuk e shpjegon dot, domethënë se pse. Edhe thash, ok, ta nis. Më vonë pastaj mori zhvillim, filluan turistët po vinin. Pazari u ndryshua në një mas shumë të madhe. Edhe u krijoi edhe një si tip atraksioni për bizneset e qytetit, që shumë bizneset dëshironin të vinin. Sa turizmit janë minimaliste, janë gjëra shumë të vogla, që i duan të bëjnë diçka kujtim, kur shohin ambientin dhe kur shohin profesionalizmin, binden. E ndërsa kemi ardhur në fund të intervistës, Sualdo thotë se pavarësisht se tatuazhet janë një trend në rritje, sidomos tek të rinjt, ata nuk duhet i kryejnë ato pa mbushur 18 vjeç.
Shërbimi i tatuazhit nis gjithmonë në moshën 18 vjeç dhe lart. Për grup moshën ndën 18 vjeç, në raste shumë të ralla mund të bëhet përjashtim gjithmonë me aprovimin e prindit, edhe me, domethënë, gjithmonë duke qëndruar te diçka shumë e vogël, sepse kuptohet që ju bëhet fiksim në një gjë, dua dhe pik, fillon sheri, fillojnë këto gjërat. Edhe pse jo, gjithmonë në mirëkuptimin e prindit mund ta marrin këtë shërbim të kontrolluar gjithmonë. Por gjithmonë fillon nga 18 vjeç edhe lart tatuazhi. Arti trupor ka ekzistuar që në lashtësi dhe padyshim nuk ka pasur të njëjtat qëllime që ka sot. Pas viteve 90 u shtuan kërkesat kryesisht nga të rinjtë që zbukuronin trupin, ajo që nisi masivisht tek meshkujt, më vonë u përhap gjerësisht edhe tek femrat. Ky trend vitet e fundit ka ardhur në rritje dhe kryesisht nuk është se ka një mod të caktuar.